targëtim, muzikë, lojra për fëmijë dhe ulje çmimesh. Këto ka ofruar qendra tregtare Kristal në 8 vjetorin e saj. Për vjetor në qendër të festimeve ishin fëmijët. Ndaj aktivitetet për ta ka nisur në mëngjes me animatorët, artistët e cirku dhe lojra argëtuese, të krijuara edhe në ambientet përreth qendrës. Organizatorët e eventit për 8 vjetorin e qendrës Kristal tregojnë për aktivitetet që do zhvillohen gjatë gjithë ditës. E veçan do tjetë dhe pasditja, me koncerte muzikore dhe karaoke. Një nga qëndrat më të bukra urbane, Kristal Center, mbush plot 8 vjetë, për gjithë klientët e saj, shumë rëndësishme të theksojnë që gjithë dyqanet e qëndrës kanë ulje deri në 60%, Për më tepër, kemi dhe gjithë ditën të mbushur plot me aktivitet për fëmijë dhe të rritur, mund të përmendim këtu shumë lojra interaktive për fëmijë, climbing, clone, face painting, karaoke dhe një koncert live. Ofertat për klientët dhe vizitorët e qendrës do të vijojnë edhe për festën e Pashkëve.